ndodhemi në njësinë administrative Dajç. Dje kemi punuar në zonën e anës Malit, po vijojmë mbështetjen me fondet e Bashkisë Shkodrës për të gjithë fermerët të prekur nga përmbytja, duke furnizuar dit pas dite me koncentrat dhe ushqim për gjënë e gjallë. Një investimi Bashkisë Shkodër për të përballuar dhe lehtësuar sa do pak këtë dëm shumë të madh që është bërë territorit. Dje kemi punuar në anën e Malit, do të vazhdojmë përsëri sipas afateve që ne parashikojmë me përfurnizim, kuptohet duke përdorur të gjitha kapacitetet tona. Sot në Darraxha po punojmë për furnizimin në Darraxhat, do të vazhdojmë nesër në fshatrat e tjerë, do të vazhdojmë me Suka Dajçin, do të vazhdojmë me Pentarin, do të vazhdojmë me Belaj Rrushkull, do të vazhdojmë me një pjesë të Samriqit për ato territori që fermerët nuk kanë kuti kullosin dhe nuk kanë, është dëmtuar rënd e gjithë baza ushqimore që kanë pasur në territorit e tyne. Situata vazhdon të jetë e njëjtë e rënd. Sot ka dalë dielli, por dielli vetëm sa ngroh, por nga ana tjetër territori është plot me ujë. Bëhet fjalë për toka mbi 2 metër ujë. Në këto momente ne ndodhemi, vazhdojmë të jemi në vështirësi. Nuk shohim që do të ketë një te kalim të shpejt, reshit do të na vijojnë përsëri nga fundi i javës dhe do të vijojnë gjatë gjithë javës tjetër. Unë kam përsëri një apel për të gjithë strukturat shtetërore. Shpallja e emergjencës civile për fatkeqësi natyrore është një detyrim ligjor. Është një cënim i të drejtave të njeriut dhe të drejtave për pasurinë, ekonominë, jetën e sigurt në këtë zonë. Ne kemi tashmë edhe territore të tjera, një pjesë në fushën e Trushit, kemi probleme që lidhen me zonën e livadheve, kemi përsëri në Rrethina një zonë të shtojtë vjetër, pra kemi edhe disa territore të tjera që ne do t'i vim në ndim në rallën si mas prioritetit, sidomos për fermerët. Më banë shumë përshtypje, nuk arri të kuptoj dhe nuk arri të mas pa përgjithshmërin e të gjitha strukturave shtërore, duke filluar nga kryeministri i pari, ministrat e bujqësisë, ministrin e mbrojtjes, prefekturën Shkodër, agjencinë për mbrojtjen civile. Kam disa ditë që nuk i shoh në territor. Të paktën qëndrimi korrekt ndaj njerëzve është detyrë. Ata duhet të përgjigjen nevojës që ka territori i Shkodrës dhe bëhet fjalë për fshatra të tërë të dy njësive më të mëdha bujqësore të qarkut të Shkodrës dhe mendoj që kjo është një detyrë që edhe përgjithësi për kundrejt respektimit të drejtës, por edhe dëmit të shkaktuar nga shkarkimit e hidrocentralit. Për qeverinë kjo është një fije floku, e kam përmend disa herë, është deri në paskrupulci, mashtrimi, apo çdo gjë tjetër që insinuohet për ta trajtuar ndryshe. Ne do t'i shkojmë deri në fund kësaj historie, do të vazhdojmë, kemi ngritur sigurisht grupet e vlerësimit, do të vijojmë me matjen e territorit edhe tokave që vazhdojnë të përmbyten në territor, sigurisht në bazë të ligjit do t'i bëjmë faturën e duhur qeverisë edhe këshillit ministrave për ta paguar gjithë këtë që po i shkatojnë Bashkisë së Shkodrës, njerëzve të territorit të Shkodrës. Sot ndodh në njësinë administrative Dajçit, vazhdon shpërndarja e bazës ushqimore për gjënë e gjallë në njësinë administrative Dajçit, është shpërnda nga nima e biznesit në fshatin Shirç, që është kanë edhe në fshati parë që është prek, fshati Mushan. Sot po nisim prej Bashkisë Shkodër një mbështetje që na ka ardhur edhe po shpërdojmë edhe në fshatin Darraxhat. Do vazhdojmë pastaj ditën në vazhdim, duke ndjekur edhe situatën që ka precipitu, do shpërdojmë edhe në fshatë në Tsuka, Dajq, edhe në Belaj, Rrushkuj, Pentar e Mërral. Njërë tjilë që të vim në imë gjithë fermerve, që të zbusim sa do pak këtë vështirësi cilët po kalojnë prej po thuj se një mujtë.